Bashfitojmë nga zyra e saj elektorale, ndërkohë që zhvendosemi me pamje në kryeqendrën e Veriut, ku Bardh Spahia, kandidati i koalicionit Bashfitojmë, ka bërë njoftim për një komunikat apo deklarat. E ndjekim live. Dëshiroj të ta shfrytëzoj këtë moment shumë të rëndësishëm për të bërë thirrje të gjithë bashkëtarëve tanë që nuk e kanë marrë akoma iniciativën për të shfrytëzuar rastin e jashtëzakonshëm për të shprehë me voce për 4 vitet e ardhshme për Shkodrën tonë, që ftojnë të ushtrojnë të drejtën dhe detyrimin e qytetarëve nëpërmjet ushtrimit të votës së tyre. Të vërshojnë drejt qendrave të votimit me bindjen absolute se me votën e tyre do të kontribuojnë për ta rritë shkëlqimin e Shkodrës edhe për 4 vitet e ardhshme. Shkodrën e kulturës, tartit, traditës e historisë, largë krimit dhe korupcionit, ku mundohen ta gjysin në zëdi. Edhe njëherë, të japim forca dhe reputime të votimit për të mirën e familjeve tona, të mirën e tanë për të mirën e tanë mes tonë. Po shkëm të përqenë të imtë një, si pas përqenë të imtë një. Kemi pas njoftime dhe sinjalizime për shumë problematika, si në mos gjatë hapjes e procesit zilor, ashtu dhe gjatë paradites, prezent edhe të personave shpeshjem në rekorte kriminale, apo qendrave të votimit, prezencën e strukturave të krimit organizuar, të cilët janë implikuar në intimidim dhe në tjetërsimin e votimit të qytetarëve, kanë shprehë edhe gjatë momentit të votimit të thirrjen për organet shtetërore, sidomos ato nizbatuse që të garantojnë ushtrimin në mënyrë të vijë të votimit të qytetarëve në përmjet votës. E pas detyrim ligjor, i ftoj të ushtrojnë dhe të funksionin e tyre të t'i garantojnë qytetarëve votim të vijë dhe të qetë. Ne janë drejtuar nashën dhe këto momente qytetarë Shkodranë për të vetë votim të vijë, dhe kësa kemi edhe 1 orë 20 minuta për të përfunduar e orë qytetarë, qëfar? Jemi brenda për qëmërim dhe tuaj? Ka një rike, krahasuar me atë të rikin më parë, që na bën optimist, për një rike të ndërgjendjes qytetare, ne synojmë pikërisht të sjellim, apo të shtymë sa më shumë qytetarë Shkodranë, drejt pushtrimit të një drejt e pushtetuse, si që është ajo e votës. Nuk ka asgjë më të rëndësishme për ne, se sa pjesëmarrja masive e të qytetarëve tanë të kutijat e votimit dhe shprejtje në tyre me anë të votës për 4 vitet e ashtu për shkollën tonë. Zotë Shkajia, ju të thoni që ka rrasë të intimidimit të votuesve, i ka matë masët për emisioni i nukaj, për të mos shpatur, rrasët të tila dhe për të mbrojtë rrasë të drejt legjitime, si që shprejtja të nejtë. Koalicioni jonë po zbaton me përpikmëri të gjitha detyrimet pushtetuese, ligjore, përsa i përket asaj trupe zilore, të cilët e kemi në teren, e kemi në gjitho qendër votimi, por sigurisht që është detyrë e strukturave shtetërore, atyre të rëndi, të garantojnë njëri e qytetarëve për të votuar në qëtësi, për votuar në mënyrë të vijë dhe të pavarë. Kryesisht në Velipoj dhe në Kalafina. Nëse mund, nëse të zbëjnë një parashqytim të vodet, a prisin një rezultat të në kushto? Unë prisin një rezultat me i diferencë shumë matë malës ajo një vitin më parë. Nëse e kemi bine të gjitha të vana, atmosfera, gjdo qëndër votimi, dhe gjdo lagje, dhe gjdo njësi administrative, në qëndër të qytetit, në bënë tërësisht optimisë që rezultatit dhe tjesë me tërëse një vetë ma përbërë. Kemi parë që sot prezenca e OSB e sporë dhe përfasive diplomatike nuk kam mburë në Shkodra, kam kontaktuar me koalicionin bashkë, fitojmë, do është alë për të raportuar për problematika, pak në ambasadori britanik është parë në Shkodra. Kemi pasë kontakt vazhdushëm me propatrusit e OSB-es, sigurisht interesi i shtuar i tyre, është tonë fjellim i atyre shqetsimeve që unë sapo paracita i atyre informacioneve që ne i kemi nga tereni. Pikrish për këtë, pasi sigur i që da to kanë
pikërisht për të ka pasur edhe një prezencë të shkuar të përfaqësuesve të OSBE-s dhe të shtrupit diplomatik në Shqipëri. Përmendën Ratina dhe Vili Foja, do të thotë që fitoren e prisni nga qyteti. Unë e pres nga qyteti dhe nga çdo njësi administrative. Thjesht ju transmetova informacion, një pjesë të informacioneve të cilat na vinë vazhdueshëm gjatë gjithë ditës. Faleminderit.